Trajtohet vetëm nga reumatologu, apo ka të bëj këtu? Kjo problematik për shkak shpeshtësisë së saj, mund të trajtohet edhe nga mjeku familjar. Ortopedi, gjithë profesionistët shëndetësorë mjafton, trajtimi tjetë në bazë protokollën, të diagnoza sakt, mos të ketë një ngatresë, të artritet inflamatore, trajtohen si degenerativa apo e kundërta, por besoj që mjeku i fushës do të ishte reumatologu, në mënyrë që me një kujdes, në pamjet parë më duket mjaft të thjeshtë, po në mënyrë të sakt të bëhet diferencimi i këtyre dy patologjive, ku ndikon edhe trajtimi është këtë i kundërt. Pikërisht, se do shta me thonë, se përveç që ka rëndësi diagnostikimi i hershëm që e përmendë sakt cilat janë simptomat, edhe unë shpesoj që të ndikojmë në vetdijsem që të paktën këto simptoma të lehta t'i lajmërojmë më herët, ka shumë rëndësi edhe me u trajtuar nga profesionistë fushës, sepse diagnostikimi i duhur në kohën e duhur e ta themi e stopon zhvillimin e smundjes, të na e tha dhe doktor Fidani, nuk shërohet. Po, shumë e sakt, nëse në fazat e hershme diagnostikohet një osteoartrit, mund ndalohet, nga dalsohet avancimi për gjendimi kësaj smundje, shpesh vetëm me këshilla, fazat e hershme, ne nuk përdojmë terapi fare, vetëm me këshilla mund ndikojmë shumë në ato faktorët e rizikut që i përmendë modifikimin e tyre, apo edhe ndikojmë edhe me terapi dhe në ato faktorë që ne nuk mund. A është terapi e rëndë që përdoret, a është suplement? Nuk është, themi terapi e rëndë në kuptimin e drejt të fjallës, nëse ndalim të suplemente, po vetë menajimi i dhimbjes ngërthen e vetë disa preparatet, cilët pej atyre më të lehta analgjetikve, që është paracetamolit, ta themi analgina e tjerat, dhe e këta antiinflamator të jo steroid, që cilët mund të krenë veprim sistemik, dhe kënë ndikim si pozitiv nëse përdojnë a fatë gjatë mirë pa kontroluar, ndikim edhe negativ në veshka, në zemër, edhe në sistemet tjera të organizmit. Pra, këtu duhet kemi shumë kujdes edhe me smundjet komorbiditare që i ka pacienti, të mos ndikojmë, mos dëmtojmë pjesë tjera të trupit organizmit.